Universitetet më të mira botërore për vitin 2024 janë të renditura sipas Times Higher Education. Në analizë janë përfshirë 1904 universitete nga 1799 vitin e kaluar, nga 108 vende dhe rajone, duke vlerësuar universitetet me intensitet kërkimor në 18 tregues të performancës që mbulojnë misionet e tyre thelbësore të mosimdhënjes, kërkimit, transferimit të njohurive dhe ndërkombëtarizimit. 10 institucionet e para në listë ende dominohen nga universitetet amerikane. I pari që kureson është Universiteti i Oxfordit, më tej Universiteti Stanford, Instituti i Teknologjisë dhe Universiteti i Harvardit, duke lënë më pas Universitetin e Cambridge. Ndërkohë që ende universitetet më të mira janë ato të SBA-s dhe të Britanisë së Madhe, Kina është duke u ngjitur ngadalë në renditjen e Times Higher Education, me institucionet kineze më afër së kurrë për të futur në top 10-shen. Tani ka 13 universitete kineze në 200 më të mirët, 7 më shumë se në vitin 2020. Shumica e institucioneve evropiane në top 50-shen mbetën të qëndrueshme. Disa ruajtën të njëjtin pozicion, ndërsa disa të tjerë përjetuan një rënje modeste. Një analizë e të dhënave 6-vjeçare nga Times Higher Education tregon se renditja mesatare e universiteteve amerikane ka rënë nga 296 në renditjen e vitit 2019 në 348 në edicionin e fundit. Renditja mesatare e Mbretërisë së Bashkuar gjithashtu është ulur, por në një masë më të vogël, nga 451 në 477, ndërsa shikohet që institucionet e Kinës po shënojnë rritja.